Lëse dhe më është plotësisht e vetëdijshme para që kam ofruar në mbledhjen e liderëve, por manipulimi i vazhdueshëm që bëhet me paraqitjen e informatave të pasakta dhe imputimin e fjalëve praktikisht pasqyron gjendjen në parti dhe nënkupton mungesën e vullnetit për të bërë një hap real përpara mesgjidhje, që do të thotë ruajtjen e identitetit dhe integrimit real dhe të shpejtë të shtetit, thot lideri VMRO DPMNE-s Christian Miskoski në një intervistë për Deutsche Welle, duke komentuar rezultatin e takimit të javës së kaluar me kryeministrin Dimitar Kovacevskin. Nga mbledhja e kryesisë është e qartë se nuk ka marrëveshje dhe ende presim përgjigje nga LSDM-ja se cilin nga dy propozimet që i kam ofruar e pranojnë. Edhe në vetë takimin Kovacevski ishte decid se nuk ka marrëveshje, gjë që e thash edhe më pas në deklaratat për media. Qëllimi im ishte që t'i rregulloj gjëra dhe t'u jap një perspektivë të ndryshme proceseve, të krijoj një zgjidhje që nuk do të dëmtonte qytetarët dhe të ardhmen e Maqedonisë. Më vjen keq që LSDM-ja po humb një mundësi të madhe dhe historike. Miskoski thotë se propozimi i parë është një qeveri kalimtare pa bëdin, propozimi i dytë është zgjedhje, garanci për identitetin dhe gjuhës komutare, një paket ekonomike dhe mbrojtjen e maqedonasve në Bullgari përmes zbatimit të aktit gjykimeve të gjykatës për të drejtat e njerëzit në Strasburg dhe ndryshimit në qeveri pa bëdin e mbështetur nga opozita. Ajo që ofroi Kovacevski ishin ndryshime kushtetuese në diktat bulgar dhe një qeverisje e gjerë me BDI-n. Çështja nuk është që VMRO DPMNE të vinë në pushtet në ndonjë qeveri të gjerë, por të ndërtojmë një proces dhe pakt për bashkim kombëtar, ku do të mbrojmë interesat kombëtare. Lideri VMRO DPMNE-s thekson se ka komunikim të vazhdueshëm me bashkësinë ndërkombëtare dhe thekson se VMRO DPMNE ka treguar konstruktivitet dhe shqetësim për të ardhmen, të cilën qeveria nuk ka pasur kapacitet për të valorizuar. Në pyetjen se si e vlerëson kushtin e BDI-s që fillimisht të hynë në fuqi ndryshimet kushtetuese e më pas të dalin nga qeveria, si dhe propozimi i tyre për vetëdijet të gjitha partive politike, kryetareve, partive, deputeteve, kryetari i VMRO DPMNE-s thotë se BDI nuk është në pozicion për të vënë kushte. Gjatë takimit, Kovacevski ka propozuar të votojnë ndryshimet kushtetuese, pastaj të formojë qeveria, në të cilën nga 10 resort që aktualisht i menaxhon LSDM, 5 i jepeshin VMRO-s dhe kjo qeveri t'i përgatisë zgjedhjet parlamentare. Për Miskoskin, kjo ishte pranueshme nëse BDI-ja nuk do të ishte brenda qeverisë.